Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Kategoritë e reja, shtohen përfituesit nga amnistia e pensioneve. Kuvendi ndryshon ligjin për pensionet e ish ushtarakëve, cilat janë kategoritë e reja që përfshihen dhe si përfitojnë nga rillogaritja e pensionit. Nga surpriza për Çuçin te shmangja e përplasjes me Metën, prapaskenat e 2 ministrave të rinj të Ramës. Përse kryeministri vonoi 6 ditë që të përzgjidhte emrin e ri që do zëvendësonte Leshajn, si u caktua Milva Ekonomi te Bujqësia. Këshilli i Evropës dënon dhunën. Meta i përgjigjet Ramës për protestat, manifestim për t'i dhënë fund regjimit. Mjeku rrëfen çfarë ndodhte brenda vilës së Enverit. Batutat me kardiologun Ylli Popa. Mjeku pranë diktatorit tregon vështirësitë me pacientin Enver Hoxha. Ekonomia, guvernatori Sejko, progresi me vaksinën, shpresë për rikthimin në normalitet. Bashkia e Tiranës, kategoritë që përfitojnë mbështetje financiare. Krimi makabër, kush është çifti shqiptar i masakruar në Itali, flet vajza. Një opinion nga Ergys Mërtiri mban titullin Efekti Lucifer, të kuptojmë përse policët bëhen djaj. Një opinion nga Veton Suroj, mësimet e një çerek shekulli. Nga Mirela Sinani, strategjia paszgjedhore e Trumpit për të siguruar fitoren presidenciale, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare në faqen e parë sjell titujt Bledi Çuçi ministër, Basha, Edi Rama emëron miqt. Boll koha për ndryshim. Kreu i Partisë Demokratike, u rrit varfëria dhe pamundësia për shumicën. Dekretimi, emri pasuesit të Leshajt në tryezën e presidentit. Përgjigja do të jetë më e shpejta e mundshme. Milva Ekonomit i besohet Ministria e Bujqësisë. Vjosa Osmani me Metën. Shqipëria të miratoj rezolut që dënon genocidin serb mbi shqiptarët. Meta, çdo ide për ndryshim kufish në Ballkan e tmerrshme. Nëse do të ketë manifestim kundër qeverisë, do të jetë i fundit. Unë nuk jam tinzar, citohet Meta në faqen e parë të gazetës shqiptare. Mëtej titujt e tjerë, guvernatori Sejko, Banka e Shqipërisë pret një rritje graduale të inflacionit drejt objektivit. Norma bazë e interesit mbetet 0,5%. Rivlerësimi i banesave, shtyhet afati i pagesave deri në shtator të 2021-shit. Agjencia Shtetërore e Kadastrës mund të aplikoni online te portali i Albania. Projekt ligji, rreth 52.000 aplikime, 49% nuk kanë kryer akoma pagesat. Nga Arben Braçe botohet opinioni ditës me titull Qeverisja globale, një imperativ kategorik. Nga Edison Ypi, opinioni ditës Venat e një qyteti. Reagimet, protestat për vrasjen e Rashës. Këshilli i Evropës reagon ashpër. Autoritetet të parandalojnë dhunën policore. Albert Hito Aliaj, pamja e rindërtuar e farit të Dyraut sipas kolonës së Trajanit, si shembull për të ndjekur. Agjencia e Kadastrës, 1206 pronarët që duhet paguajnë tokën, emrat. Intervista Luljeta dhe Shanaku, Eke Homo, ujë e karbon dhe një histori mbijetese, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Rama bashkë me klientelën e tij ka kapur përfyti shtetin. Një analizë nga profesor Dr. Kastriot Islami. Transparency International dëshmoi se Shqipëria ka rrëshqitur në nivele të frikshme të korrupsionit, pasi Rama ka ngritur një sistem të organizuar korruptiv që në terminologjinë botërore njihet si kapje e shtetit. Ai është akuzuar nga OSBE-ja si zotrues i pasurive prej miliona dollarësh dhe së bashku me klientët e tij kontrollojnë të gjitha asetet kombëtare. Ligjet e porositura nga oligarkia, vrasja nga shteti, revolta të rinjve, humbja e shtëpive dhe kapja e drejtësisë janë tema që trajtohen në këtë analizë nga profesor Dr. Kastriot Islami. Shqiptarët kanë një president që kur e thot një fjalë e çon deri në fund. Presidenti i Republikës Ilir Meta mirëpret presidente në detyrë të Kosovës Vjosa Osmani. Vullneti pa lëkundur për forcimin e marrëdhënieve vëllazërore të kombit.
solidaritet për dënimin e genocidit serb ndaj Kosovës, tradhtia me mini Schengenin dhe ndryshimin e kufive. Ilir Meta, kur të ketë manifestim nga unë, do jetë i fundit. Ndryshimet në qeveri, Bledi Çuçi emërohet ministri i brendshëm, kryeministri Rama me integritet dhe profesionalizëm. Diplomat, përdorimi i deklaratës së ambasadores Kim për të shuar protestën pas vrasjes rrezikon demokracinë. Protesta e studentëve kërkojnë dorëheqjen e ministres Evis Kushi, njolosë të drejtat e të rinjve, Shqipëria me arsim të dobët. Politika e ditës, Monika Kryemadhi, emërimet e ministrave nuk kanë lidhje me Partinë Socialiste, por me rilindjen. Opozita do të marrë 100 mandate. Edi Paloka, brenda dhjetorit, Partia Demokratike cakton drejtuesit politik. Dom Gjergj Meta, mjaft më me vrasje, rrësheni u gjakos. Vrasësit e Klodianit dhunuan edhe protestuesit. Në ditën e 8 të protestës, Këshilli i Evropës dënon sjelljen brutale të policisë, ndërsa shoqëria civile kërkon shkarkimin e Ardi Veliut. Sindikata e policisë thirrje shërbimit të brendshëm, të hetohen policët dhunues, përgjegjësia individuale. Një opinion nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës për Euroazin, mban titullin Thënjet e Faik Konicës, aktuale edhe për klasën politike sot. Nga Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ambasador, pse heshni për kapjen e procesit zgjedhor? Sociale dhe ekonomi. Fondi Shqiptar i Zhvillimit skualifikon ofertën e ulët për tenderin e sheshit të Flamurit dhe i dhuron 8.5 miliard lek ofertës më të lartë. Shqiptarët në varfëri blejnë vetëm ushqime dhe ilaçe. Mozaik dhe aktualitet, mjeshtri Ramiz Reka, apostulli emblematik i boksit shqiptar. Evdal Nuri, në pleqëri mungesa e dhimbjes është kënaqësi. Kontributi Alush Saracit për shkollën normale, Dilaver Goxhaj, ju tregoi heroin e Kosovës Adem Jasharin. Fatos Puto, si i kam njohur Fadil Paqramin, Francesc Radin dhe rapsodët në minierën e Tuçit në Puk. Mjeku në familje, shpiket syri i ri protez me elektroda në retin, shpres për të verbrit, jashkaqet e dhimbjes së shpinës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, gaz lotësjellës, pranga dhe dajak qeveritar. Britmat e rilindësve të Ramës që vajtonin për pemën plastike para kryeministrisë ishin që të harrohen ulërimet dhe dhimbjet e torturave të minorenve në përkomisariate, apo dhe klithmat e nënave që kërkonin të liroheshin fëmijët e tyre. Kur qeveria shqetësohej për disa adoleshentë që thyenin koshat e plerave, në anën tjetër policia trajtonte si plera në komisariate dhe jashtë tyre shumë qytetar. Kryeministri synon të terrorizojë shqiptarët që të mund të vjedhë zgjedhjet, por Meta e paralajmëroi Edi Ramën se fundin do ta ketë të hidhur. Meta i përgjigjet Edi Ramës: unë nuk inskenoj, nuk fshihem, por dal hapur dhe manifestimi tjetër do jetë fundi yt. Presidentja në detyrë e Kosovës Vjosa Osmani, shkëmbimi i territoreve, ide e tmerrshme dhe aventure rrezikshme që mund të rikthehet. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, boll më me një qeveri që vjedh qytetarët, është koha për ndryshim. Raporti Transparency International, Jorida Tabaku, Rama favorizoi klientët e tij me lojrat e fatit dhe koncesionin Milot Baldre. Nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Vasili, ambasador, flisni, rilindja shqyen sërish marrëveshjen e 14 janarit, duke ulur garancitë e procesit zgjedhor. Protestat në Shqipëri, zëri i Amerikës, institucionet ndërkombëtare kritika ndaj policisë, shkeljet ndaj të drejtave të njeriut. Këshilli i Evropës reagon ashpër ndaj Ramës, qeveria të ndaloi dhunën policore në protesta. Nënkryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Tiranë, Brisida Shehaj, struktura e posaçme antikorrupsion të hetoj, po vidhen 18 milion euro. Ndryshimet në qeveri, Bledi Çuçi propozohet si ministri i brendshëm. Analizë, Agron Gjekmarkaj, Bledi Çuçi, Vegël e Ramës.
Historiku sjell shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Nga Edi Rama sillet një shkrim i botuar më 30 qershor 1996. Sado i djallëzuar të jetë një individ i vetëm, nuk mund ta fusë në rrugë të mbrapsht një shoqëri të tërë, shkruan Edi Rama në rubrikën Historiku. Nga Fatos Lubonja, botuar më 2 korrik 1996. Fatos Lubonja bisedon me Fred Abrahams, aktivist i njohur i Helsinki Watch. Botuar më 3 korrik 1996. Arjan Çani flet me Charles Walsh, përfaqësues i lartë amerikan në kryeqytetin shqiptar. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, ndryshimet në qeveri. Rama emëron Çuçin si ministër i brendshëm. 3 arsyet se pse zgjodhi këtë emër. Kreu i qeverisë Edi Rama propozoi dje Bledi Çuçin si ministër të brendshëm dhe Milva Ekonomin si ministre të bujqësisë. Përse Rama zgjodhi Çuçin në krye të dikasterit më të rëndësishëm në vend dhe taktika e tij për të zbutur agresivitetin politik dhe publik. Presidenti Osmani në Tiranë. Ndryshimi i kufive Kosovë-Serbi një ide e vdekur. Presidenti në detyrë e Kosovës, Vjosa Osmani, zhvilloi dje në Tiranë një takim zyrtar me homologun Ilir Meta, ku u prek edhe tema e nxehtë mbi idenë e korrigjimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Osmani dhe Meta, çdo nismë për ndryshim kufish në Ballkan është e tmerrshme. Një koment nga Platon Nesturi me titullin Frika nga zgjedhjet. Esad Mekuli, kur cilësohej si baba i poezisë shqiptare të Kosovës. Konferenca e Londrës, 108 vjet nga ndarja e trojave shqiptare. Simon Bolivari, generali 100 betejave. Në plotësitë gazetës Fjala sot është suplementi sport. In memoriam, Bariç, një epokë kuqezi. Suleman Starova, drejtori i ri teknik i Teutës, rikthehet pas 8 vitesh në Durrës. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, protesta ushua, po revolta, është pyetje që ngrihet në analizën e Bedri Islamit për qeverinë, opozitën, rininë e gënjur dhe miopin politike me rininë e zhgënjur. Një protest mund të vritet, por një revolt nuk mund të zgjidhet me burgosjen e adoleshentëve dhe as me britmat politike të shitjes së tyre. Është rruga më e gabuar, më e gjatë dhe më zhgënjyese. Sondazhi, 69% e shqiptarëve të pakënaqur nga qeveria, 70% të pakënaqur nga opozita, 1 në 3 nuk voton. Cilat janë rezultatet e një sondazhi të kryer me financimin e Institutit Demokratik Amerikan? Vetëm 3% e shqiptarëve besojnë se mund të kenë një ndikim të madh në skenën politike. 2 paketat, si të merrni online recetën e rimbursueshme për COVID-19, trajtimi falas. Nga Jonjada Barjaba botohet artikulli Filantropia, si model për angazhimin e diasporës. Dosje, historie pa treguar e superagentit Kim Philby, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Meta paralajmëron hapin final për përmbysjen e Ramës. Gati protesta e fundit për rrëzimin e qeverisë. Thirrjet për dhunë shtojnë presionin amerikan te Basha për të lënë Berishën jashtë listave. Ish kryeministri në ankth. Struktura e posaçme antikorrupsion fundos Sali Berishën, dhëndrin e tij dhe Arben Imamin. Nis hetimet për abuzimet me pronat e klubit Partizani. Hapet dosja e aferave. Merret vendimi ja kategoritë e pensionistëve që përfitojnë 5.000 lekë shpërblim. 10.000 lekë për punojësit e transportit. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë, rëndimi i pandemisë zbe shpresat për përmirësim të ekonomisë, inflacioni ende në nivele kritike. Bledi Çuçi, ministri i ri i brendshëm. Edi Rama merr vendimin për zëvendësuesin e Sandrë Leshajt. Milva Ekonomi, ministre bujqësie. Antoneta Dhima, veprimi një polici nuk mund të përballë gjithë policinë. Pretendimet e Metës për buxhetin nuk qëndrojnë. Struktura e posaçme antikorrupsion të hap dosjet e bujshme. Hetimet e bujshme të strukturës së posaçme antikorrupsion. Pa ditë të reja në shqyrtim për Zamira Ramin, nën hetim edhe 2 ish kryebashkiak të tjerë. Basha ndez motorët e fushatës. Pas vendimit për largimin e LSI-s, mbyll listën e koordinatorëve, gati delegimet në qarqe.
Mustafa Tukaj, tregun e ka pushtuar libri i huaj, për autorët shqiptar rrugë tepër e mundimshme deri tek dita e botimit. Një koment nga Pandeli Bardhi, kultura primitive e 3 dekadave që shkon përtej 20 shekujve. Nga Stilian Dedja, e trishtueshme. Nga Besi Bekteshi, State Capture për kilometra rrugë si kryevepër shqiptare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Drejtësia në provë me Sali Berishën. 5 krimet e pranuara nga AI, nga skuadra e vrasësve deri tek rrëmbimi i shkëlqim Haklejt. Vjedhja e pronave të Partizanit. Struktura e posaçme antikorrupsion regjistron procedim penal për Berishën, dhëndrin e tij dhe Arben Imamin. Historia e pasbardhur, vdekja e ambasadorit amerikan Joseph Limpret në malet e Lurës dhe misteri i njeriut që e shoqëronte. Do të marrim zvarr o rrobsh, pedagogu kërcënohet pasi kritikoi protestuesit. 500 infermier për 20 vende pune. Shqipëria i ka, por ikin jashtë. Dëshmia e rrallë e mikut të Mehmet Sheut. Jakomoni e liroi nga internimi në Francë. Ai akuzoi udhëheqjen e Partisë Komuniste si tradhtare. Nga Merobaze botohet artikulli Një delirant populist dhe 2 president pa popull. Nga Frok Çupi, duan të ikin hijes së tyre duke e djegur përsëri vendin. Nga Erion Braçe, pse kaq stres Albin? Vërtet kujton se do të sjellë në pushtet Berisha me Metën? Antena brenda familjes, Bilushi i Metës bardh bisedën e Vjosa Osmanit me presidentin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, sondazhi, 59% e shqiptarëve të pakënaqur me qeverinë. Instituti Demokratik Amerikan dhe Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim kanë publikuar dje një sondazh me 1536 të anketuar, ku shumica janë shprehur të pakënaqur me qeverinë. Dështimet në procesin e rindërtimit, hapjen e negociatave, apo dhe menaxhimin e pandemisë, apo dhe skandalet të tjera duket se kanë sjellë mungesë besimi të qytetarët për qeverinë, në masën 59% dhe për Parlamentin shqiptar në masën 60%. Gjithsesi, në sondazh vjet re dhe një numër i madh votuesish të pavendosur dhe atyre që janë shprehur se nuk do të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ku numri atyre që janë shprehur se nuk do të votojnë apo janë të dyzuar për të dalë në votime mbetet i lartë. Dhuna policore ndaj protestuesve reagon ashpër Këshilli i Evropës. Qëndrimi. Autoritetet shqiptare duhet të tregojnë përmbajtje në kontrollin e demonstratave dhe të sigurojnë hetime të pavarura dhe efektive për të gjitha pretendimet e përdorimit të tepruar të forcës. Vizita Vjosa Osmani, ideja e tmerrshme e shkëmbimit të territoreve mund të kthehet. Akti normativ. Qeveria ndryshon për herë të 4 buxhetin e 2020-s. Akti normativ jep 1.4 miliard lek shtesë për shëndetësinë, 2.9 miliard lek për sektorin e ujësjelljes kanalizimeve dhe 3.4 miliard lek për shpërblimin e fundvitit për pensionistët. Lëvizjet në qeveri, Bledi Çuçi në krye të Ministrisë së Brendshme, te bujësia Milva Ekonomi. Bledi Çuçi pritet të jetë ministri i ri i Ministrisë së Brendshme duke zëvendësuar kështu Sandër Leshajn që dha dorëheqjen javën e shkuar. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Ultimatum Amerikan është dicitura e karikaturës së radhës. Nga Gentian Gaba botohet opinioni Transparency International tregon se halabakët janë në qeveri. Nga Luan Rama komenti vret politika, jo policia. Histori, realitetet shqiptare në luftën e dytë botërore në qarkun e Shkodrës, një shkrim nga Veli Haklej. Sport, në gjurmët e Hysajt, por me më shumë fantazi. Një tjetër talent për shpërthen tek Empoli. Superiore në moshën 21, shpërthejnë në gola Bylisi dhe Apolonia, fiton Kuksi dhe Ngec Tirana, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, presidenti pas protestave, Meta i përgjigjet Ramës, nuk jam as Tinzar dhe as Palaço. Nëse do të ketë manifestim nga presidenti, do të jetë manifestimi që do të jap fund regjimit të dhunshëm. Shkëmbimi i territoreve, Meta, çdo ndryshim kufish në Ballkan kriminal. Osmani, Serbia vazhdon që të destabilizojë rajonin. Këshilli i Evropës, qeveria duhet të parandalojë dhunën policore, sulmet në gazetarëve shkelin lirinë e medias.
aktet në gazetarëve të papranueshme. Policia që vepron si juntë ushtarake, edhe pse nuk pati asnjë protest, policia kontrolle pa shkak ndaj të rinjve në rrugët e Tiranës, po përndiqen minorenët e protestës nëpër shkolla, lëvizja për universitetin, lyen me boj ministrin. Rama zgjedh Çuçin si ministër të brendshëm, ekonomi në krye të Ministrisë së Bujqësisë, plasin reagimet. Marrëveshje 14 janarit, Vasili, rilindja i heq mbrojtjen denoncuesve të krimeve zgjedhore. Ambasador, reagoni. Prokuroria e Tiranës, vrasje me dashje, ndryshohet akuza për policin që vrau Klodian Rashën. Kthimi i buxhetit, tërhiqet Ministria e Financave, ndryshon akti normativ i buxhetit 2020, 1.4 miliard lekë shtesë për shëndetësinë. Vrasja në Rëshen, eci 100 metra për të kërkuar ndihmë. Keli u ekzekutua me automatik Skorpions. Aktori Neritan Liçej, nuk na sprapsin forcat policore, do vazhdoj beteja për ndërtimin e teatrit. Paralajmërimi nga britanikët, si rusët e francezët përdornin politikisht hajdutët kundër Ali Pashës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, Çuçi, Rama shmang përplasjen me Metën. Kryeministri Rama ka emëruar Bledar Çuçin në postin e ministrit të ri të brendshëm, ndërsa në krye të Ministrisë së Bujqësisë shkon Milva Ekonomi. Duket se kryeministri ka bërë kujdes në përzgjedhjen e emrave të rinj për të shmangur një përplasje të re me presidentin Ilir Meta, i cili 2 vjet më parë refuzoi emërimin e kandidaturës së Gent Sakajt. 25% e popullsisë së botës pa vaksina deri në 2022. Studimi, pikpyetje rreth shpërndarjes së vaksinës në pjesën më të madhe të globit. Prokuroria, Klodian Rasha u vra me dashje. Prokuroria konkretizon akuzën e re për policin që kreu vrasjen. Presidenti Meta paralajmëron manifestimin e fundit, do t'i jap fund regjimit. Editoriali shkruar nga Marcel Furstenon mban titullin Lockdown, një llogari me shumë të panjohura. Nga Evelina Çela botohet komenti Totalitarizmi, fenomen politik i kohëve moderne. Covid do zvogloj mundësinë e partneriteteve mes universiteteve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Batha, më bind skema, por nuk jemi Tirana e frikshme. Kapiteni kampionve, largime të rëndësishme dhe dëmtime, ja dalim edhe kështu. Shkodranët kryesojnë me merit, megjithatë nuk janë ekipi më i fortë. Dënohet Vllaznia, reagon klubi Shkodran, gjob se u ankua Olsi Rama. Voltana Ademi, ne nuk bëjmë viktimën, shikoni videon e Tirana Partizani. Sponsori Xhaferi, u bëm shembull, por nuk do qahemi kurrë për tifozët. Dy të huaj drejt largimit, ja ku shpritet i zëvendësoj. Intervista Lala, ju tregoj bëmat me Anglin, Brdariq ishte si Inzaghi te Hanoveri. Dursakët, ndryshimet e Teuta, Starova gradohet drejtor. Ilir Lame, Partizan, nuk ka titull pa Mercato. Ishme Sfoshori, Daja trajnier super, i duhen përforcime për objektiva të mdhenj. Kapitenia Kuqezi, Erblira Bici, ju tregoj volejbolin në pandemi. Gattuso akuzon, Lukaku shtrin Napolin, Interi 1 pikë nga Kreu. Barazimi, tradhton Ronaldo, Gjimshiti dhe Atalanta frenojnë Juventusin. Në Gjenov, Milani nuk vdes kur, Kalulu shmang humbjen. Angli, bie Mourinho, Liverpooli feston në frymën e fundit. Gjermani, Lewandowski bën ligjin, Bayerni fik Wolfsburgun, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.